Vluar nga detyra pas tjetërsimit të një godine në qendër të Tiranës, pra në qendër të kryeqytetit dhe legalizimit të kësaj godine si hotel 2 kate 9 tokë dhe 5 kate mbi tokë. Ata akuzohen për shpërdorim detyre, masa ndaj tyre është detyrim paraqitje. Në komunikim drejt për drejt kam kolegun Arsen Rusta për më tepër detaje. Arsen, mirëdita, të përshëndes. Në lidhje me këtë situatë në fjalë, për çfarë bëhet konkretisht? Nuk e di cilët janë këta zyrtar, postet e tyre dhe çfarë ka ndodhur konkretisht pra me këtë godinë që ata e kanë tjetërsuar? Në fakt jemi në vitin 2022, por është një hetim i nisur në vitin 2015 nga Prokuroria e Tiranës. Mbetet një pikë pyetje arsye pse ka zgjatur për plot 7 vjet kjo kërkesë drejtuar gjykatës për një mas sigurie, por tashmë prokurori Bledar Valikaj 4 ditë më parë ka depozituar kërkesën miratuar mes ditëve të djeshme nga gjykata e Tiranës. Pezullim nga detyra dhe detyrim për t'u paraqitur pranë oficerëve të policisë gjyqësore për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe mashtrimit të kryer në bashkëpunim janë 7 pjesëtar, të cilët janë pjesë e Aluiznit, zyres e legalizime, por edhe agjensisë shtetërore të kadastrës. Në fakt, çfarë kanë bërë konkretisht këta shtetas mbetet ende për të kuptuar dhe pritet që në mesditë në orën 12:00 prokuroria të ketë një komunikim dhe një zbardhje të gjithë hetimit të plot të kryer në 7 vite, ndërsa reporti i zonë ka mundur mësoj se bëhet fjalë për një hetim në vitin 2015 për një objekt 7 katësh ndodhur në qendër të Tiranës, shumë pranë gjykatës së lartë, 5 kate mbi tokë dhe 2 kate 9 tokë, pra parkim dhe pikërisht në një objekt i cili ka qenë ekzistues më herë dhe ka qenë në dokumentacion pronësie, këta funksionar publik sipas prokurorit Valika dhe prokurorisë të Tiranës e kanë legalizuar atë duke bërë që objekti të përfitojë edhe një sipërfaqe toke nëpërmjet legalizimit. A është kjo e ligjshme apo jo mbetet për të parë, por tashmë prokuroria ka kërkuar në gjykatë këto masa pezullimi nga detyra deri në përfundim të hetimit. Është bindur gjykata duke vendosur pezullim disa prej këtyre funksionarëve, emrat të cilët ne kemi me iniciale sipas prokurorisë janë ende pjesë administratës së agjencisë shtetërore të kadastrës. Por gjithsesi mbeten disa pikpyetje në fakt në 7 vite e tim çfarë ka ndodhur dhe nëse është respektuar apo jo legjislacioni për legalizimin, por nga ana tjetër prokuroria shpreh se ky objekt ekzistonte, kishte dokumentacion pronësie dhe nuk kishte pse i nështrohej procesi të legalizimit. Pondi. Arsen, më dalim në disa gjare tjera së bashku. Spari për vrasin regjistruar në Elbasan, 4 ditë për parë zgjedhjeve të përgjithshme të vitit kaluar. Tashmë